Më datën 7 shkurt u shënua Dita e Internetit të Sigurt, një nismë që synon të rrisë ndërgjegjësimin mbi përdorimin e sigurt dhe të përgjegjshëm të internetit, veçanërisht nga ana e fëmijëve dhe të rinjve. Kjo ditë rikthen në vëmendje rëndësinë e mbrojtjes në hapësirën digjitale, në një kohë kur interneti dhe rrjetet sociale janë shndërruar në mjete thelbësore të komunikimit, informimit dhe argëtimit, duke ndikuar drejt për drejt në mënyrën se si njerëzit ndërveprojnë dhe organizojnë jetën e përditshme. Megjithatë, përhapja e shpejtë e teknologjisë dhe përdorimi masiv i platformave digjitale kanë sjellë edhe një sër problematikash, të cilat po kthen në shqetësim për shoqërinë në tërësi. Shumë qytetarë të Vlorës janë përdorues të rregullt të internetit dhe rrjeteve sociale. Ata shprehen se edhe pse interneti tashmë zë një pjesë të mirë të ditës së tyre, sërish nuk mohojnë edhe anën negative të tyre. Ata thonë se rrjetet sociale jo gjithmonë ofrojnë nivelin e duhur të sigurisë dhe nga ana tjetër ka edhe qytetarë të cilët zgjedhin të mos i përdorin. Përdorni internetin? Po. Çfarë përdorni? Po, Vlora që s'qasë. Po, internet e gjitha. Ju keni telefon? Po. Për çfarë përdorni? Telefonin? Po, vetëm për komunikim. Me kë komunikoni zakonisht, me Me familjarë? familjarët, me shok, me një. Çfarë mendimi keni për të rinj që shpenzojnë shumë kohë online? Për të rinjt, s'duan të punojnë, çfarë do të duan të ikin, të pinë drogë, Sa i sigurt mendoni të bëjnë qef, he? Sa të sigurt e mendoni që është interneti sot? Internet, që është i fortë. Është i sigurt? Tani ka probleme plot, po merren specialistët me se di çfarë kemi qenë ushtarak. Ke probleme ushtarake. Njerëzit po shpenzojnë shumë kohë në internet Po, sa në jetën reale. Çfarë Po. mendimi keni? Është papunësia një, nuk duan të punojnë, edhe e duan se kanë gjetur atë jetën me internet, me Facebook, me Instagram, me TikTok tani, që va prap, edhe s'duan të punojnë. Sa në jetën reale? Qatë rejtë të bëjnë, ja do vinë ditë, do përfundojnë për burke. S'ka që vinë, në internet, në drogë. Jo, nuk e përdor. Marr kur kam nevojë blej internet. A mendoni se interneti është i sigurt në ditët e sotme? Nuk e shfrytëzoj shumë internetin dhe nuk jam kompetent flas për të. Keni një për të mbesa? Kam. Ata e përdorin internetin me saj? E përdorin po s'janë me mua, janë në Tiranë. Mendoni se është në rregull, është sigurt për fëmijët që ta përdorin kaq shumë internetin? Jo, nuk mendoj se është i sigurt për fëmijët. Çfarë mendimi keni për njerëzit që e tregojnë veten online? Punë e tyre, secili sipas dëshirës vet mund ta tregoj veten. Sot njerëzit po e mbi konsumojnë internetin. Mendoni se është gjë e mirë? Pra po shpenzojnë më shumë kohë në telefon se sa në jetën reale. Nuk është gjë e mirë. Të bën inaktiv edhe për shëndetin nuk bën mirë. Qoftë të fëmijëve po edhe për më të rritur. Përdorni rrjetet sociale? Po. Sa kohë shpenzoni në telefon zakonisht? Goxhako, jo pak. Keni rrjete sociale si Facebooku, Po Instagramu? si kam. Kë përdorni më shumë? Po Facebookun atë në lidh më shumë punën me të. Mendoni se këto rrjete sociale në fakt ruajnë privatësinë e përdoruesve të tyre? Jo shumë gjëra. Didn't live here in Albania, right? I came from Philippines. Interneti So I është mjaft i really need- dobishëm, por jo gjithmonë i sigurt. E përdor internetin çdo ditë, dhe ashtu si unë edhe gjithë familja ime. Vi nga Filipinet dhe internetin e përdor kryesisht për të Yes, komunikuar I me familjen call my time. family. Nga rrjetet sociale përdor më së shumti Facebookun I dhe know, I Messengerin, just call my, ndërsa Instagram family. nuk kam. Për kërkime dhe informacione të ndryshme, natyrisht që përdor Google-in. Nuk më pëlqen të ndaj informacione personale për veten time, dhe pikërisht Yes, për këtë yes, arsye because I nuk need ndjem the plotësisht Google. e rehatshme me rrjetet sociale. Yes, only Facebook. Only Facebook. Yeah. Sipas shumë qytetarëve, rreziqet që lidhen me mbrojtjen e të dhënave personale, ekspozimin ndaj përmbajtjeve të papërshtatshme si dhe keq përdorimin e informacionit, janë të pranishme dhe kërkojnë një vëmendje të gjerë e të shtuar nga audienca. Facebookun. Facebookun. Edhe Sa kohë shpenzoni në Facebook? Urdhë? Sa kohë shpenzoni në Facebook? Sidomos mbas dite. Ja, të paktën 1-2-3 orë pa mbas dite. Pastaj me kështu, me periudha të shkputur.
A mendoni se rrjetet sociale e mbrojnë privatësinë e përdoruesve? Aha, mos është një temë shumë absolutisht jo. Jo. Në bile përkundra si. Nuk për moshën tonë në njëherë nervozohemi kur shikojmë ta edhe lexojmë sa shfaqje që është shuar në kot. Mendoni se njerëzit online e shkelin ndonjëherë kufirin e privatësisë? Po më i matër, po, për këtu e kanë fjallën. Kjo është sekreti. Nuk A mendoni se të rinjt shpenzojnë më shumë kohë në internet se në jetë reale? absolutisht po, që ata din të shkruajnë emrin e tyre, vetëm të shtypur me kështu, kupton, s'di të shkruajnë emrin e tyre. Nuk din tabelën e shumëzimit. Unë s'kam besim se ndryshojnë do të shisit në këtë pikë që kanë vajtur. Nuk besoj që ketë mundësi ndryshimi. Një shqetësim tjetër lidhet dhe me kohën e gjatë që të rinjt kalojnë në internet. Qytetarët vlerësojnë se përdorimi i tepruar i rrjeteve sociale po ndikon në largimin e të rinjve nga jeta reale, duke reduktuar komunikimin ballë për ballë, aktivitetet sociale dhe angazhimin në sport apo aktivitete të tjera kulturore. Sipas mendimit të tyre, kjo prirje reflektohet drejt për drejt edhe në performancën shkollore të rinjve. Ata theksojnë se përdorimi pa kontrolluar i internetit ndikon në uljen e përqendrimit, rritjen e shpërqendrimit dhe me humbjen e interesit për procesin mësimor, duke ndikuar negativisht në rezultatet akademike. Shumë psikologë kanë pohuar se interneti mund të ketë ndikime negative dhe në aspektin psikologjik dhe social të rinjve, duke krijuar varësi, izolim dhe probleme në ndërtimin e marrëdhënieve shoqërore. Sipas tyre, mungesa orientimi të duhur nga prindrit, si dhe roli ende i kufizuar i institucioneve arsimore në edukimin digjital, ndikon që ky fenomen të përkeqësohet edhe më tej. Ndërkohë, qytetarët theksojnë nevojën për rritjen e ndërgjegjësimit mbi përdorimin e sigurt dhe të balancuar të internetit. Ata vlerësojnë se prindrit, shkolla dhe institucionet përkatëse duhet të kenë një rol më aktiv në edukimin e të rinjve për rreziqet dhe përfitimet e botës digjitale, në mënyrë që teknologjia të shërbejë si një mjet zhvillimi dhe jo si një pengesë për të ardhmen e tyre. Siguria në internet vijon të mbetet një sfidë e vazhdueshme për shoqërinë moderne, duke kërkuar vëmendje, bashkëpunim dhe përgjegjësi nga të gjithë aktorët për të garantuar një mjedis digjital më të sigurt dhe më të shëndetshëm për brezat që do vinë.